Pas ditën e së njëjtës, një grup të rinj të Smile Albania kanë zhvilluar një aktivitet në sheshin Liria. Qëllimi i tij ishte rritja e përgjegjshmërisë qytetare për një mjedis sa më të pastër. Ne jemi këtu për të mbështetur nismën e Ministrisë së Mjedisit për t'i thënë jo qeseve plastike dhe një nga motoja jonë më e rëndësishme është mbaj pastër dhe gjej pastër. Kjo për të ndihmuar veten tonë si dhe brezat e ardhshëm që do të vinë. Smile Albania është një projekt i Ministrisë së Mjedisit dhe Turizmit i shtrirë në të gjithë vendin. Ky është viti i dytë i zbatimit të tij. Të rinjt kanë shpërndarë disa çanta të cilat duhet të zëvendësojnë qeset plastike. Veprimi i tyre ka gjetur mbështetjen e qytetarëve dursak, të cilët kanë siguruar se do t'i japin kontribut për të mirëmbajtur mjedisin.